ishte akuzuar nga Uleksi për krim të organizuar dhe veprat e lidhura me korupcion. Por, si pas një ish gjyqësari të misionit evropian në Kosovë, rasti kundër Fatmi Limajt është i kurdisur. Britaniku Malcolm Simmons, kryetari gjyqësarve të Uleksit, në një intervist për gazetën franceze, Le Monde, ka deklaruar se akuzat e ngritura në vitin 2012 da ish komandantit të UÇK-s, tani liderinismës për Kosovën, janë të motivuara politikisht. Bile Simmons ka treguar edhe arsyet pse erdhi deri tek gjykimi komandant Çelikut. Kam qenë kryetari gjyqit në këtë proces në vitin 2013 dhe shumë shpejt e kuptova si misioni e Uleksit dëshiron të t'inzirë pengesa ati në rrugë kur afroheshin zgjedhjet. Kryetari gjyqtarëve të Uleksit të asaj kohe, Charles Smith, më tha që misioni dëshiron të që zotri Limaj të dënohet. A i bëri presion da i meje, presion që e mora si kërcnim personal. Këtë qështja a përsolla ambasadorit të mbretërisë së bashkuar, por mendoj se qeveria britanike nuk dëshiron të ta një lëste i mojën e misionit. Kë mënyrë veprimi u përdor edhe në dosje tjera. Në vazhdimësi ka persona që qëndrojnë bi gjyqtarët. Ish kreu gjykatës evropiane në Kosovë, po ashtu në këtë intervist ka akuzuar e Uleksin dhe edhe për korupcion. Simmons ka thënë se aty punohet në kundërshtim me parimet e së drejtës dhe kjo sipas tij është arsyeja pse ai ka dhënë dorëheqje nga posti që mbante. Britaniku ka thënë për Le Monde që ky mision është tërësisht politik. E Uleksi nuk është një mision që ka për qëllim të promovoj një shtetës e drejtës, por është mision politik. Kush me ndonë ndryshe është ose naiv, ose i marë. Pas publikimit të kësa interviste të Simmons, reagim pati edhe nga nisma për Kosovën. Deputeti dhe sekretari i përgjithshëm i saj, Bilal Sherifi, ka thënë se gjithmon besua në pavajsinë e Limajt, por që gjyqtari Simmons është ai që nëzori të vërtetë në shesh. Si pas Sherifit, shumë shpejt do të dalin edhe emrat e njerëzve të cilët qëndrojnë prapa kurdisi se akuzave ndaj kryetarit Limajt. Ndërko, reagim për këtë skandal pati edhe nga Bashkimi Evropian dhe Uleksi. Ka qenë një komunikat e këti misioni dhe zëdhënësja përfaqësuese së lartë të BE-s Federica Mogherinit, Maja Kociancic, ata që pranuan se kove të fundit misioni Evropian ka nisur hetime ndaj Simmons dhe disa rasteve të tjera. The European Union as well as ULEX operate as zero. BE-ja dhe ULEX-i zbatojnë politikë të zero tolerancës për sjellje të papërshtatshme dhe keqbërje, ndërsa të gjithë pjesëtarët e misionit janë përgjegjës për veprimet e tyre. Prandaj të gjitha pretendimet e paraqitura së fundmi nga Simmons janë trajtuar me seriozitetin e njëjtë dhe po ashtu kanë rezultuar me hetime që janë në proces dhe duke u zhvilluar në të njëjtën mënyrë sikur ato kundër tij. Do të thotë në përputhje me kornizën e aplikueshme, kodin e sjelljes dhe disiplinës për misionet civile të PPSM-s, të miratuara nga Këshillin e Qeshorë të vitit 2016. Uleksi nuk e paraqyton epilogun e hetimeve të tanishme dhe i mirpret përfundimet e tyre, të cilat përshtatshmërisht do të bëhen publike. Ndryshe, ky nuk është rasti i parë që gjyqtarët e Uleksit denoncojnë këtë mision për korrupsion, kurdisje të rasteve gjyqësore dhe marrje të mitos. Si Simmons kishte vepruar dhe Maria Bamje, një shtetase tjetër Britanisë së Madhe, që ishte pjesë e misionit evropian në Kosovë.